Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në seancën e së njëjtës në kuvend ka treguar 6 kushtet për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Kushti i parë sipas tij është që të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe ligjet që janë në fuqi. Po ashtu Kurti ka thënë se nuk mund të ketë asociacion monoetnik. Pikat që përmendi kryeministri janë si në vijim. Asociacioni të bëhet në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi. Asociacioni nuk mund të jetë monoetnik, duhet të ndërrojë emrin. Nuk mund të ketë asnjë pushtet publik apo ekzekutiv, duhet të shërbejë vetëm bashkëpunimit horizontal të komunave sipas kushtetutës. Të drejtat e pakicave kombëtare duhet ta ngërthejnë parimin e reciprocitetit ndërmjet dy shteteve si dhe të marrin parasysh standardet dhe modelet europiane. Para vendosjes së asociacionit, strukturat ilegale në veri të shuhen dhe bëhet dorëzimi i të gjitha armëve ilegale. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke dhe pasi Serbia ti ketë pranuar parimet e kartës së OKB-s në raport me Kosovën. Presidenti i Serbisë tërheq letrat e dërguara te 5 shtetet anëtare të BE-s për mospranimin e aplikimit të Republikës Kosovës për anëtarësim në BE, që paraqitet edhe shkelje të pasaj marrëveshje Thaçi-Daçiç të 19 prillit 2013. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.